Kristina Vasik, ambasadore e Francës në Shqipëri, deklaroi se vendimi për të mos hapur negociatat në datën 18 tetor nuk i mbyll duart Shqipërisë. Dhe pse negociatat nuk u hapën pasi vendosi veton Macron, ambasadore franceze u shpreh nga qyteti Elbasanit se presidenti i vendit të saj do të mbështesë Shqipërinë dhe Maqedoninë, ndërsa la një dritë e hapur në samitin që të mbahet në Zagreb vitin e ardhshëm. Vendimi i Këshillit Evropian nuk i mbyll dyert Shqipërisë. Është vendim solemn, por jo mbyllje e dyerve definitive për Shqipërinë. Është lënë një takim në vazhdim gjatë samitit të Zagrebit. Ky samit është i rëndësishëm sepse Kroacia merr presidencën e Këshillit Evropian dhe të gjitha vendet e BE-s do të luajnë një rol të rëndësishëm sepse duhet të ketë një vendim unanim. Në këtë takim të rëndësishëm do diskutohet për ecurinë e Shqipërisë dhe të ardhmen e saj. Presidenti i Francës është shprehur qartë për mbështetjen që do t'i japë Shqipërisë dhe të gjitha vendeve të tjera pretendente për hapjen e negociatave. Parisi zyrtar është vendosur në qendër të kritikave sa i përket vetës së vendosur për hapjen e negociatave me Tiranën dhe Shkupin zyrtar. Përveç shteteve anëtare të BE-s, kritika kanë ardhur edhe nga Washingtoni zyrtar.